dy doktoreshat në studio, jemi duke folur për fëmijët, jemi fokusuar tek ta dhe sigurisht edhe tekstina e verës, pra kombinimi të dyjave. Do doja të nisa sërish me doktoreshë Ritjanën, dermatologen, për të folur pak edhe për fëmijët rreth moshave 1-2 vjeç, fakt në shikimin tim, shpesh heri bëhen disa lloje puçrash që njerëzit i quajnë si puçra vape. Çfarë janë ato puçra? A janë vërtet puçra vape, nga se shkaktohen dhe ka diçka që mund të bëhet? Dhe pyetja që dua realisht më shumë të bëj është, a i bezdisin këto puçra fëmijët? Se në basë ne nuk i kuptojmë gjithmonë, janë bezdisin sepse japin atë ndjesinë të kruarës dhe në ato mosha nuk kanë asë mundësin që të flasin dhe të ankohen. Por një nën e kupton sepse fëmija grindet gjatë gjithë kohës dhe i shikon elementet në lëkurë. Në fakt, ne i quajmë puçra vapës në termat përditshme, ose në gjuhë mjekësore, milaria. Në fakt, janë blokim i gjëndrave të djersës dhe krijohen si puçra të vogla, ndonjëherë edhe me majë. Zakonisht janë prezente tek zonat ku dhe djersisim më tepër, te zona e palave. Ideja është që në këto raste këshilla kryesore nuk është se ka ndonjë trajtim specifik. Këshilla kryesore që i themi nënave është që t'i mbajnë ambiente sa më të freskëta, të parandalojnë të djersitjen e tepruar, veshje sa më të gjëra, pa mbuku, mundësisht, dhe ndonjëherë mund të përdoret, është mjaft e dobishme edhe pudra për të parandaluar këtë djersitjen e tepërt. Zakonisht kalon vetë brenda 2-3 ditëve, por ndonjëherë mund zgjatet edhe në një javë apo dy javë. Në këto raste mund të fusim edhe terapi të tjera me pomada lokalisht, por përgjithsisht është një gjendje që kalon vetvetiu. Mjafton që ta mbajnë fëmijën në kontroll, në temperatura optimale dhe të kujdesen për pjesën e veshjeve, jo veshje të ngushta, të gjëra pa mbuku dhe sa më të freskëta. Edhe dushe frekuente në këto raste kur kanë të tilla puçra vape. Të afishim dhe numrin e telefonit për të pritur telefonata dhe pyetjet që keni për doktoresht, në lidhje me temën që kemi sot. Flasim për viroza, për infeksione tek fëmijët nga mosha 0 deri pra në grup moshën 5 vjeç. Duke qenë pra se jemi në stilin e verës dhe tham, edhe nëse ti kanë pak më të rritur se 5 vjeç. Okej, lejohet. Nëse 0 deri në 14 vjeç janë fëmijë që trajtohen nga pediatri. Po, jemi presim pyetjet pa diskutim. Doktoresha, po, për të njësër, se përket dhe imunitetit tek fëmijët, folën pra si mund të forcojmë me anë të ushimeve, por a janë disa, themi fëmi, që ka një imunitet më të dobët dhe më të predispozuar që të preken nga virus dhe sinës, themi me njëherë që në fillim të verës dhe prindër du t'jemë më të kujdesshëm. Po pa diskutim që ekziston, sepse duhet të kuptojmë diçka që edhe profilet organizmike janë si imazhet e fytyrave që janë të ndryshme. Dhe fëmijë të ndryshëm, me organizma të ndryshëm, janë të predispozuara që të bëjnë gjendje patologjike të ndryshme. Ka fëmijë që bëjnë shpesh infeksionet rrugëve të sipërme të frymarrjes, ose infeksionet rrugëve të poshtme të frymarrjes, po marrë këto dy grup kryesore të infeksioneve, zakonisht fëmijë të cilët bëjnë tonsilitet akute, tonsilitet purulente, apo ato që ju i njini ndryshe si grykët e qelbëzuara, apo fëmijë cilët bëjnë bronkite të shpeshta, bronkite spastik, bronkite akut, etjere, etjere, ose zakonisht fëmijë të cilët vuajnë nga infekcionet përsëritura të rrugëve të poshtme të traktit respirator, janë të predispozuar që të korelohen ose të ndërlikohen këto infekcione, e edhe me prekje të habitatit mushkëror, gjendjet e bronkopneumonisë apo ftojes të dy anshme, siç i quajmë ne në gjuhën tonë. Gjithsesi, e rëndësishme është ose infekcionet të traktit respirator, pasi duhet kuptojmë diçka, që infekcionet e fytit, se një vatra fillestare e infekcionit, kryesisht e fëmijët, mund tjetë e lokalizuar në fyt. Dhe infekcionet e fytit janë të natyres migratore apo mësymse. Ato shkojnë në vesh, shkojnë në pemën trakeobronkiale, shkojnë në habitat mushkëror, në regionet e larkëta, urogenitale, shka përkëtet një infekcione urinare. Dhe prindit, duke qënë se fëmija është i vogël, edhe është në munges të aftësimit për të mirë artikuluar një problematik të saktuar të shëndetit, dhe prindit në këto kushte është i pa të dhënë, apo i pa orientuar, dhe normalisht i drejtohet një pediatri. Po duke qënë se pediatri
pediatria është një disiplinë shkencore mjaft e konsoliduar në pikpamjen e dijes profesionale. Mjeku pediatër, sidomos mjeku pediatër i cili është i specialitetit, i specializuar për pediatri, pasi pediatria është një specializim i cili shtrihet në kohë 4 deri në 5 vite, në varësi edhe të superspecialitetit që mjeku pediatër merr. Fillimisht ne diplomohemi si pediatër nga viti i parë deri në vit 4 të specializimit, dalim pediatër të përgjithshëm, pastaj bëjmë edhe një vit apo dy vite shtes shkollë specializimi me qëllim që të marrim subspecialitetin edhe të bëhemi ekspertë në një fushë të caktuar të interesimit pediatrik. Doktoresha, doja të pyesja edhe për një shqetësim që prindërit e kanë pasur gjithmonë, po themi ndër vite që është temperatura shumë e lartë, nuk e kanë të frikën e madhe nëse fëmia kalon 40 apo ndonjëherë edhe më shumë se sa 40, që është një gjendje alarmante për prindrin. Për prindin, ka ndonjë medikament që duhet ta ketë në rast emergjent një prind nëse fëmia arrin temperaturat të tipit 40 apo më shumë grad? Kjo për të ruajtur shëndetin e tij, kryesisht shëndetin e trurit, se këtë kemi frikë përgjithsisht. Atëherë duhet të kuptojmë diçka që temperatura e lartë në thelb është një mekanizëm mbrojtës, temperatura në përgjithësi. Por edhe ajo e larta është një mekanizëm mbrojtës, pasi tregon që forca imunitare është e rritur në organizëm dhe organizmi është duke luftuar agentin i cili është infektiv, infeksios dhe është duke provokuar një situatë të tillë, një gjendje febrile. Pa diskutim që janë gjendje të cilat janë alarmante, pasi prindi ndonjëherë edhe në kushtet e panikut nuk arrin që të bëjë një mirë menazhim dhe është i mirëkuptuar, pasi është prindë normalisht përfshirje emocionale në këto kushte është tepër e lartë e justifikuar. Megjithatë duhet të kuptoni diçka që përpos ulësve të temperaturës dhe konsumimit të lëngjeve, të cilat njerazi veprojnë edhe si shkrirës të toksinave të temperaturës në organizëm, nuk rekomandojmë përdorim në kushte shtëpiake të medikamenteve të cilat janë për mbrojtjen e trurit, pasi qendra e hipotalamusit sigurisht do bëjë atë qendrën e sepse është qendër termoregulatore e trurit dhe arrin që të bëj vet rregullimin. Ekzistojnë medikamente, por ne nuk i rekomandojmë ato pasi ato kanë efekte të tjera në organizëm dhe përdorimi i tyre në doza të cilat nuk janë të rekomanduara mund të bëjë edhe një frenim të asaj që quhet qendra kardiorespiratore. Dhe në mënyrë un personalisht në rutinën time profesionale e kundërindikoj përdorimin nga ana e prindit të afebrilva apo atij medikamenti i cili quhet diazepam, pasi prindi ndonjëherë marri në farmaci dhe mjekët farmacistë bëjnë edhe një keq orientim ndonjëherë dhe i thonë që okay, mund edhe ta aplikoni në rrugën per rectum apo nga pelenat, siç e aplikojnë prindit e si që aplikohet zakonisht, por në gjykimin tim si mjeke pediatre ky duhet jetë një kundërindikacion, pasi duhet aplikuar vetëm në kushtet të menajimit spitalar dhe duhet jetë i pranishëm një mjek i cili është eksperti fushës dhe ti të bëjë një mirë menajim të çdo situate e cila del nga parashikimi dhe shkon drejt një komplikacionit të mundshëm, i cili nuk është asnjëherë i përjashtuar. Nëse kanë shqetësime të këtij lloji, pra temperatura shumë të larta, më mirë ti drejtohen në qendrën pediatrike afër spitalit. Afër spitalit, urgjencës kombëtare pediatrike, mund t'i drejtohen një qendre e cila është e hapur 24 orë, pasi në Tiranë funksionojnë poliklinikat, janë 4 poliklinika të cilat ofrojnë shërbimin e tyre përgjatë shtrihet shërbimi i tyre përgjatë 24 orëshit. Aty ka gjithmonë një mjek, ndoshta jo mjek specifikisht pediatër, por një mjek i cili e ka një njohuri, krahasimisht me prindin është mjek dhe normalisht e ka një njohuri shtesë dhe normalisht di të bëjë një menazhim të situatës. Qoftë edhe një delegim të rastit pranë qendrës spitalore universitare ku ka gjithmonë ne jemi gjithmonë në gatishmëri për të pritur rastet nga më të lehta deri te më të rëndat. Faleminderit doktoresha, kemi një telefonat, më njofton regjia, e mirpresim. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Jeni. Mirë, faleminderit. Cila është pyetja juaj, zonjë? Dhe ulën lëzërin e televizorit. Po, pyetja ime është kjo. Kam vajzën. Po. Dhe ditën e premte i është ushtruar një operacion i apendicitit. Po. Çdo gjë na ka shkuar shumë mirë dhe vetëm mbrëm kemi hasur një temperaturë 39 gjatë darkës. Është ullur me pjesën e shurupe dhe i bubrofen dhe pare të të mor, por të një vazhdojnë në qëto 3-4 orë, do më thunë kemi një ngripe të temperaturës. A kemi të bëjnë në një situatë biroze, apo duhet të rituar në një specialist tjetër?
Atëherë pa diskutim që është një gjendje postoperatore dhe në këtë gjendje postoperatore parashikohet edhe situata të cilën zonja e përshkroi, një temperaturë e rritur pasi duke qenë se është fëmij i cili është nënshtruar një operacioni, në spital ka marrë infeksione të cilat janë nozokomiale apo janë të natyrës spitalore dhe meren dhe normalisht që duhet të përdori pas nënshtrimit të operacionit zonja duhet i përdori fëmijës, duhet i aplikoj antibiotikoterapin orale dhe normalisht duhet të bëj një ndjekje në pikpamjen e hetimit diagnostik laboratorik një gjak komplet një PCR për të parë nivelin e infeksionit në elementet e figuruar të gjakut, është tepër e rëndësishme po pa diskutim duhet ndjekur edhe me një eko abdominale dhe duhet marrë një konsulte me njerë me një mjek i cili është kirurg, mjeku kirurg i cili ka bërë ndërhyrjen operatore në korelim profesional me mendimin edhe të një mjeku pediatër i cili është ekspert i fushës dhe pa diskutim do bëj edhe trajtimi klinik të rastit. Pra mund të këtë marrë një infekcion në spital? Po, pa diskutim që mund të këtë marrë, sepse një herë, ose një infekcion qoftë edhe në shtëpi, sepse janë infekcione në zonjë një alë. Nuk e dija e kemi zonjë në linjë, po do doja të pyesja plaga operatore është e pastër? Plaga operatore është e pastër. Unë komunikova edhe me kirurgun, vrëm, dhe sa nuk është diçka që lidhet me operacionin, është diçka ndoshta gjendje virale. Dhe me pjesën antibiotikut e kam akoma, nuk është se kem ndërshkuar. Pa diskutim që antibiotiku duhet përdoret minimumi 7 deri në 10 ditë pas gjendjes postoperatore dhe është shumë e rëndësishme që të bëhet një trajtim në dinamikë i rastit. Pra është ajo që ne e thamë sipër, që duhet bëhet një analizë gjaku komplet një PCR me qëllim që ne të shikojmë infeksionin në nivel të elementëve të figuruar të gjakut. Nesër pranë mjekut të familjes, duke qenë se është një shërbim i cili paguhet me taksat tona dhe është një shërbim i cili ofrohet falas, pa diskutim, ju duhet të shkoni dhe të merë një rekomandim për t'i bërë brënda ditës në mënyrë të menjershme, një gjak komplet një PCR. Faleminderit. Faleminderit telefonatës dhe faleminderit. Shkuara, faleminderit. Shpresojmë t'i shkojë çdo gjë mirë. Më ngeli pak mund të kjo pjesa e infekcioneve spitalore, është diçka normale apo? Është diçka shumë normale, sepse ne nuk mund të veprojmë në kushte sterile të veprimit të profesional. Ose jo, se kur shkojmë në spital nuk e mendojmë pjesën që aty edhe mund të smurë. Aty ke viroza pa fund, aty ke baktere pa fund. Madje kur vinë prindrit, ju them shpesh që, sepse gjitha për tyre, sigurisht që e kanë edhe një urin në përpamjen e dijes, qoftë mjekësore, sepse ata kanë aksesi në rjetët sociale dhe mund të bëjnë edhe një kërkim të thjesht në Google, edhe si pasoj e formimeve të tyre primare, profesionale, e kanë të lloj kulture. Gjithsesi, unë ju them që edhe kur vini në spital, ju merrni virozat dhe bakteret e urgjencës kombëtare, dhe normalisht organizmi ekspozohet ndaj të tillave. Dhe në këto kushte, duke qenë se ai është i dobësuar tashmë, si pasoj e invadimit mësymjes apo sulmin nga një viroz apo nga një agent infekcios, ky fundit krijon terrenat e përshtatshme duke e brishtësuar imunitetin organizmik, fton një agent tjetër infekcios dhe normalisht aty krijohet një konglomerat. Gjithsesi, fëmijët janë qenie të brishta, janë qenie të ëmbla, janë bekim dhe ato i ruani madhi Zot. Kam edhe një pyetje nga Instagrami. Mbase për të dy doktoreshat kanë përshtypjen, vaksina e tuberkulozit thotë ka bërë një puter si me qelb. A është infeksion, a është problematike dhe a duhet ta trajtoj apo nuk duhet ta prek? Atëherë, nëse ka bërë me qelb, nëse është pusëzuar apo nëse ka krijuar pus apo qelb, lezioni lokuror, sigurisht që duhet trajtuar me një antibiotikoterapi e cila është lokale, nga këto pomada cilat përmbajnë antibiotik lokal, dhe pas 2 ditve apo 3 ditve ne shohim reagimin e këti antibiotiku i cili është lokal, në formën e pomadës, dhe nëse nuk kemi përmirësim të lezionit lëkuror, atëre si një mjekë e cila i përmbajt protokolleve në mënyrën më rigoroze të mundshme, rekomendoj një gjak komplet një PCR, dhe në bas të rezultateve të analizimeve laboratorike, pa diskutim që aplikoj antibiotikoterapi orale, ndoshta një antibiotikoterapi me spektër deri diku të gjerë, që të ketë një veprim sistemik, po jo shumë me efekte të forta në organizëm, për arsye që të bëjmë edhe një strategji të mbrojtjes. Pra, duhet të trajtuar, po themi. Duhet trajtuar, nëse lëkura ka krijuar një pusëzim apo element të qelbit, apo produkt të qelbit. E kuptoj. Diçka përshtohet, doktoresha, sa i përket lëkurës?
Për këtë rast, ajo që do ideja është që çdo vaksin është një trup i huaj, kështu që është dhe një çik reagim i vet trupit në atë zonën aty deri diku në normalitet. Jo, po flasim për vaksinën që bëhet në lindje. Edhe që kjo ndikimi mund të jetë pas disa javësh, jo në momentin që është aplikuar vaksina. Në rast se është pastaj pas disa javësh, aty po duhet mund të mendojnë për një mbivendosje infeksioni bakterial në vendin e inokulimit të vaksinës. Prandaj duhet antibiotikoterapi. Do isha e mendimit që në qoftë se nuk ka shenja të tjera sistemike si temperaturë apo shenja të tjera, përmjekim lokalisht me pomada fillimisht. Dhe nëse ka prekje pastaj sistemike, patjetër që do kalojmë në antibiotikoterapi sistemike apo orale, sepse edhe antibiotikët në fund të ditës, si them gjithmonë pacientëve, nuk janë karamele dhe nuk duhet abuzuar me përdorimin e antibiotikëve pa kriter. Sepse bëjnë disbakteroza apo bëjnë vrasje të atyre patogjenëve të cilat janë të mirë apo të baktereve të mira të organizmit, të cilat e ndikmojnë këtë të fundit që të fuqizohet dhe të lulëzojë në pikpamjen e shëndetit. Përveç kësaj, ajo që është më serioze është edhe rezistenca nga antibiotiku, sepse është ideja që ti nëse ripërdor një antibiotik shpeshherë, fiton rezistencë dhe ai nuk të jep më efektin që do t'i japi. Po ndonjë këshill sa i përket pastrimit ose larjes, duhet prekur, nuk duhet prekur? Vendi ku vaksina ka bërë këtë ndikim? E mira është që nëna ta pastroj me doreza, me disinfektus lokal që ne japim në përshkrime tona, pastaj vendosjen e pomadës sipër mbas disinfektimit të plagës. Dhe më njëherë mbas trajtimit duhen larë duart sepse është një nga masat higjieno-sanitare dhe më mbrojtëse, më e thjeshta, po dhe më mbrojtëse për shmangjen e riskut të infektimit. Përmendët antibiotikun, duke qenë se shpeshherë prindërit për raste të virozave apo infeksioneve nga më të ndryshme, duket sikur edhe përdoret më shumë se ç'duhet. Sigurisht që antibiotiku merret nga mjeku, nuk rekomandohet që të konsumohet apo të jepet një fëmijë pa recetën e mjekut, po thjesht janë disa nga rastet tjera që prindërit duke munduar të bëjnë mirë, pra për fëmijët duket sikur e i kalojnë atë masën e kujdesit, duke bërë një shumë herë doktor vet. Doktor popullor. Po tani unë kam një batut që e ndaj shpesh me prindrit e pacientëve të mitvegjël dhe ju them që doktoresh më të mirë se nëna nuk ka, po vetëm për referim të simptomave dhe shënjave, sepse ajo është detektivja më e mirë e shënjave të fëmijës. Ajo vëre ndryshime ta pas api në pikpamjen klinike të fëmijës dhe ja referon mjekut. Dhe në bashkëpunim e këtë të fundit, bëjnë një strategji të trajtimit dhe një vendosje të saktë diagnozës. Megjithatë duhet kuptoni diçka, antibiotikët kanë farmakokinetik të ndryshme, kanë përbërje të ndryshme, kanë veprime të ndryshme, thonë në mënyrë shumë të thjeshtë, dhe normalisht ata mund të veprojnë në mënyrë të fokalizuar, apo në mënyrë të lokalizuar, apo në mënyrë të generalizuar në organizëm. Dhe duke qenë se infeksioni mund të jetë i generalizuar, një antibiotik i cili është me veprim të lokalizuar, nuk e mbulon spektrin e gjerë të problematikës dhe normalisht rezultoni pa efekshëm. Prandaj, për trajtim dhe për strategji terapeutike duhet t'i drejtojnë gjithmonë një mjeku, pasi ai është ekspert i klinikës dhe në fund të ditës ai mban përgjegjësin qoftë morale, qoftë profesionale për trajtimin dhe suksesin e një sëmundjeje. Mirë, presim edhe një telefonat përpara se të shkojmë në publicitet. Më thotë regjia që e kemi të mundur edhe një tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Juve? Faleminderit, mirë. Cila është pyetja juaj? Vajza është duke kaluar linë, aktualisht është në ditët e fundit. Por vëre që ka dy ditë që i është shfaqur një koll akute, si e mbytur. Po. Nuk e di nëse ka lidhje me pjesën e lisë apo mund të jetë në një viroz. Po. Po, e nderuar, ka lidhje me pjesën e lisë, duke qënë se varicela është një viroz e cila prek fëmijët, është një sëmundje kontagjioze apo një sëmundje ngjitse dhe normalisht dobëson sistemin organizmik në tërsi. Dhe zakonisht në këto raste kemi edhe një korelim me infekcionet të sipërme të frymarjes dhe infekcionet të sipërme të poshtme të rrugëve të frymarjes. Zakonisht me bronshite, ndonjëherë mund të shkojë edhe në bronkopneumoni, raste më
më të ralla, po duhet bërë shumë kujdes. Duke qenë se ne nuk e trajtojmë varicelën, apo infekcionin e lisë, ne nuk e trajtojmë me antibiotik, pasi kjo është e natyrës virale, ne nuk e rekomandojmë përdorimin e këtij të fundit. Megjithatë, ne rekomandojmë në këto raste, rekomandojmë trajtim dinamik të fëmijës, duke qenë se mund të japi ato komplikacione të rrugëve të sipërme dhe të poshtme të primarjes, të cilat unë ua sqarova. Megjithatë, duhet të keni parasysh diçka, që duhet të përdorni sa më tepër lëngje, duhet i bëni fëmijës sa më tepër avull dhe mund të merrni edhe ndonjë antialergjik, duke qenë se vetë situata lezionet lëkurore të varicelës apo të lisë krijojnë atë ndjesinë e kruarjes dhe normalisht ne në këto raste rekomandojmë përdorimin e një shurupi i cili është antialergjik, përdoret zakonisht në pjesën e për shkak të efekteve të tij, përdoret zakonisht në pjesën e darkës. Gjithsesi nuk duhet ta përdorësh më shumë se 7 ditë dhe nëse vazhdon që simptomat të persistojnë edhe 3 deri në 4 ditë, patjetër që duhet marrësh kontakt me një mjek, qoftë mjek pneumolog pediatër, qoftë edhe një infeksionist pediatër, për arsye sepse duhet vlerësuar. Nëse kemi të bëjmë thjesht me një varicelë e cila është duke zhvilluar dhe kursin e saj normal në organizëm, apo nëse kemi edhe një mbivendosje tjetër virale e cila mund t'japi komplikacione të cilat ne pak a shumë i prekëm. Ka rënë lia në masë të këtëre që në këtë kohë, se e kam shpesh të dëgjuar, vetëm nga zonja që në telefonoj, por edhe nga... Ka patur raste, por më tepër janë pranishme në stinën e pranverës. Ajo që dëgjova nga zonja është që tha është në fund të dekursit të lisë, nuk ka më elemente në lëkur sa ditë. Është në linja, po? Po, e kemi. Është në ditën e 7 vajta. Është temperatura, vazhdon? Jo, temperatura ka pasur vetëm 2 ditët e para. Dhe ideja është lia, përveç se këto elementeve kutan që shfaqen, ne themi që ndonjëherë bën dhe komplikime pulmonare, ashtu si që e tha dhe doktor Resha, apo ftoje që e thotë ndryshe populli. Kështu që në këto raste, në rastet e simptomat të tila, kur kanë kol, apo një rikthim të temperaturës, unë si mjekë dermatologi, referoj gjithmonë tek pediatri për të bërë një vizit më nga afër, për të parë mos kanë dhe ndonjë komplikim të rrugëve respiratore. Kështu që edhe unë do ta këshilloja zonjën që të kontaktoj pediatrin e vetë për të bërë një vizitë më nga afër, për ta dëgjuar me vesh. Mirë, faleminderit, besoj që telefonuesja ka marrë këshillat e duhura për rastin e vajzës së saj. Në këtë moment do shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e fundit të programit, me sërish me titullin Bisedë flasim për virozat tek fëmijët nga 0 deri në 5 vjeç.